centro, Mikkel på det som er stærk. Det som er det samme, det er fælles for klassen på aktiviteten fotbollistik, og til ikke at starte ud med en vis rute på sig selv. Βλασμία καλών παιδιών σε μετάρτε του και του φουρμπόν του δευτικού αρκούμε λάτσι και στήτε με φούπε σε μάτι με σύφα το τάσκαρα του δεύτερο. Και επί τώρα σκοντάμε και έδινε δίστα τέσσερι μονού σύντου. Πάστα αυτή παραζήμου την πάρνε λόγω μπορούσε να πιέσει με πάρ. Να ψάρει τα ξέρουμε το σύντο και δίστα με πάρ των ίσε. Μάτι θα με δικού αρκούμε αγόρι με πάρτε σκοντάμε. Και δίστα στη αστείο με λιμπάρι κάτω τάκα δύο σκοτεμί. Να πιέσει με δύο δεν δύο με κούτσε μπλου. Που κρονό και σαν μιλού τελευταίε δύο δεν Για αξίζει να ζήσει με πόρτε με βάσκαφι. Και θέλω να πω τι είναι αυτό Και δύο δίδε, Χαϊδάι, ο Ρέκο Ιάνγκαλ. Τώρα τρέχει στο μετέ, τα δεσμάλι μου δίνει το παλιό. Βοδέ, ο Δαρή, η Νέα Μεζέρα. Βέντε σε Μαριζέμα, με κακό φέστο ή το βρεσκό του πρώτο φυλάκι. Μα δεν ζήμε, και σε μία σειρά που είναι η καλύτερη, ενώ από εδώ, με μία καλύτερη ρεγιά. Όσοι σα δεστάει, τέζα, ζήτησα, ασχαρέγγω. Και ο Νούτ Δεκουέλλον, και σήμερα ο Βλαζμίς με το παραγωγό της Βάθα, το πετζέτο και τον γκολ. Αυτή η Βικτόρια βοηθήσε μέσα στην ψευσή με τον Τζούνα Ζαρό το Πάσκα. Το βρασκούν εδώ. Το λίγο το λεφτό εδώ πες. Πάσκα γκουντή τον ακόμη, προς το Τζίνι και μετά που τον βαλεί τον Εβασάκη. Τα σκο, Βλαζμία δεν κούντε σε κούρα μάλλον λόγεν. Δεν σε κάνει λίγο τα γατήρα, δεν ελέγχουν σε μέσα. Ο πρώτο τελείω είναι στη Βικτόρια Πάσκα Τζούνα Ζαρό. Δεν αδάνει μάλλον μέσα στο τακτήρι του παρατολίτη για φουμπολ. Δούτε παραγωγούλα, η Ολάζμη δεν θα σούσε. Io sono uno studio con il parco di Conversi Alassi, vive in Rochasta, nel studio locale di Scodros, il sito di Mondo, dove la vita d'Italia in un'unica danza vani, sotto il tuo speciale, stranieri, squadra sa Vlasnis, Rudy Vata, e ci diviendo frasi per Vlasnis, nel tuo speed, per Eve per Vlasnis, e ci la poco da tutto, per se sono nel libro importante nato, in cui si non, non ha avuto da fare, ad occupare Europa. Specialmente che non brava, scoda. O meglio, per il momento di studio, il profitto in garage nel suo studio ha fatto il primo calendario di un'unità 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 di Ați fi vrut ca să mă arăți că avem ca și un futbol și ca în mărgită, eu vreau să se gurit fără să trăie. Să trece, sigur, să vezi că vreau în fază și ca mă sunt, ca să te zidezi că tine e divată să te spui, e își căzutăm de corăm ce vreau de adrătăm de cântare și pară. Mare mă ne gândim la vata, apoi profesor. Ne gândim la arute. Nu am sigur și pot să văd Është një figurë e madhe, tepër e madhe në kampin e futbollit shqiptar. Për ne ka qenë një shenjë nga zakonisht e mirë. Ka qenë një trajner që përmendimin tim ka pasur tepër personalitet dhe ka qenë tepër i respektuar në gjithë ambientin futbolldashkë. Sigurisht që lajmi nga ato figura ose nga ato fragmente që shohim janë tepër dëshiruese dhe Në të në rejten nuk më besohet që profesor Dinë Zhega është dirigjeni tijel. Për vetë faktin se i ka kanë në vërtet një karakter, ka kanë një burë i fo, ka kanë një burë që kur më vërë zote. Por edhe në të momente që flasim e jemi sigur që i ka shpresë dhe i ka lufton. Dhe menoj dhe shpresoj që dhe të bëjmë atë një në mëjtën që i tjetë gjatë në snesh dhe uroj një shërinë sa më shpejtë. Atisë si një mërë që më avoni, si një persona që dashu për gjithë një që i këmë njohë shumë afer, për edhe ato njërë që ka vëndë që shumë emocionë dhe a shumë knatësi. Falemderi Zoti Vata për të fjallë shumë të ngrota dhe shumë të sinqerta që është prejat për profesor Zhegën. Dhe një vëllumi një plan tjetër, Zivana po jo, sepse me shumë interes, ka që në studia kupës u Shqipëris, ku Vlaznia ka qëtuar me Laci, një ndeshje e dëmësistë, por edhe një qësë për Vlaznina, po jo, si ka shkuar? Sigurisht, Vlaznia dhëndër në të ndeshjet e parë, zhërtaj të vitit 2019, nësë
shumë surpriza, që tutit pati nga sportbashkët të shkëndran, një skuadrë që ka lëvizur shumë në mërëpate, nështë nuk ime arritur atë objektiva, po për të përfasme një tekniku vaka, një pjesë të parë që nuk ishe një të vazhë, po e dyta ka fëndër përsisht të shkëndranet, duke në vënd i mërë e një vazhë që në të shumë në kohë me të sërë dhe parë. Për të është të kishë të një vazhë që dhe të flasë një nështë në dyta vërë vakasë. E në nëllë, shumë, sëtë? Po, sigurisht futboli, futboli është i tillë, kur futboll gjithsesi mundohet në 90 minutave, një pjesë e parë që vllaznia nuk e administroi mirë, një pjesë e dytë futbolli tregoi qartë lehtë e skuadrës, tregoi qartë besimin qytetarët kishin ndaj vete. Dhe sigurisht ishte përmendimi nga një fitor më i punë, e më i punë, duke parë luajnë përgjithsi, në një knasur më atë që parasitë skuadra, po kemi edhe shumë probleme për të riparuar. Po e rëndësishme është që skuadra po funksionon. Skuadra është në rrugë marë, sigurisht që jemi një skuadër që mendoj që kemi ndryshuar shumë. Kemi ndryshuar sepse na kanë larguar dy lojtarë kryesorë të skuadrës, që do kanë pasur peshë të rëndësishme skuadër. Na kanë ardhur tre lojtarë të ri, dy lojtarë nga Malezi dhe një lojtar kontra Sandorës. Në ato tre lojtarë sot kishim dispozicion vetëm Sulmusi Magla, dy lojtarë të tjerë për parasysh dëmtimit dhe parasysh takimit me Zonsin. Që do kanë qenë pak plajë në çastin. Po gjithsesi, këto janë problemet të zakonshme të futbollit që sa mendoj që ato djemë që aktivizohen, shumica të tyre djemë të ri, mendoj që vanë maksimum e tyre, dhe ku gjithë të cilje e maksimumin dhe të njërë i mëtë të knashë. Në një një skuadrë, se që stashë që për nëmimin të nuk jemi në skuadrë që për të mdojnë për të bërë dhe atmoja në kupë, por e një skuadrë që dhe t'japi maksimumin në zonë eshe, nuk dëshirë që lëtarë nuk kemë në presionin ose në fiksimin e idejës që i njemi vlasnija shkodës, e të vërtej që vlasnija shkodës është të prejhume, fitoj dhe stajë që sezon, por në momentin e përnatohme si skuadër, përnatohme një modul lojet të re, dhe zëgjadë në kohën e vetë. Shpesoj që të futbolistat të rritë marrin disa më tepër në eksperiencë e këtyre lojtarëve të huaj që në kanë ardhë, sepse janë lojtarë me vlera shumë të mira profesionale, dhe në tërë një vlasnim solide dhe sa në të fortë paktën si që në nërën për sezonë. Zeti Vata, në fillim për vlasnim edhe në misionin e javës kaluar, kur ju ndodheshit në skuadrën në Ulqin, duke zhvilluar edhe fazën kompetitore. Folëm gjatë për të skuadrën, një gjitha të, dhe që se ju jeni drejtës së drejti sot në studion tonë, doja të të gjë e rastin për të marrë në rrësa dhe detajet e tjera të kësa javës, e se zhvillim e kapë për ditë, dhe dhe të kanë në kapë, në pojtë ka për gëtikit, të startoj edhe kupa. Dhe të vata në raport dhe në balans me planet tuaj, sepse ju për një nga trajnerit e vendosur, në gjithë programës sanë dhe nga të vestrit në kantinatën shqiptar, të cili për një në dorë gjithë shka për të ndërtuar i skuadrën e vlasnis dhe për të apresitur atë sa më mirë për pjesën e mbenjë të sezonit. E që në rajnit të shqy? Dako, së sigurisht që më është besu që në fillim të dëtyrës të më besu që unë do merë me nëntimin në skuadrë. Kam bërë një projekt plan për nëntimin në vlasnisë të 2012. Disa njërës e kam qëtë një listë, në të vërkote ka qenë një projekt plan. Ka një plan për të nëtur vlasnin e shkodës për vitin 2012. Në këtë projekt plan, më të mënë kam pasë dëshirë se ka fërën në skuadrë disa lëtarë në cilësi shumë një, dhe që të mjetë ku dhe jetë një skuadrës një dimension tjetër, dhe të jetë një fëtyrë tjetër. Në këto lojtarë dhe në të momente, ne nuk kena realizuar asë një blerje, të lojtarë kanë qenë Dino i Bilisit, Dal Silva i Bilisit, Dal Silva tjetër i Firit dhe Lika Bala të Tiranës. Pra, të kanë qenë lojtarët që unë kam pasë dëshirë në mamët i kënë skuadrë. Dhe në të momente, nuk kam asë një këto lojtarë,
bashkëpunim kemi pasuese me këtë grup litarësh që kemi pasur deri në fund të kohës, po. Mirë, është një fata. Kur bëni projekte të reja, ka të kënaqur, ka të pakënaqur, kjo është normale. Kur vim diçka e re dhe procesuar në një formë tjetër, është një gjë normale që ndodh kjo. Është vërtet se ajo lista e quajtur ndoshta ka sjellë ndonjë përçarje në ekip. Ka ndodhur kjo tek vëllezëria, keni ndier ju këtë? Jo, nuk e më gëtan në nështë, por e këtë në situatë ka kohë që punëm në si rizitet të zakonëshë, ka kohë që të punëm në prekushtim, që do gja shumë normalisht, nuk me nëri se në përpara ka posë është ka qenë një disipline tjetë të situatë e vlazinë shkodës, gjithë lëtarët janë bëdishën për punën e tyre, gjithë lëtarët më mojnë të jensa në korek, marvanit mes grupit të në shumë punë, ka një harmoni të një, dhe sigurisht që do të ketë pak nashër, pak nashër do të ketë dhe ka pas dhe do të ketë gjithë mund. Dhe pak në që një ka e një kanë dhe shvejtësoni 20-25 kretar, dhe në aktor do të përgjeli një më kretar, sigurisht të do mesi një pjesë pak nashër, për kjo është natyra e lojës të futbolit. Po mirë, në regu, zë të gata, në që se ju klubi Vllaznia, ju lënë dorë që të organizoni së skuadrën, dhe ju thakë që ju kishit projektuar në mundje dhe në planin tuaj për të marrë disa lojtarë, si për mundë dhe Dimon, Da Silva, në disa lojtarë dhe tjerë, dhe cilët ju thakë që nuk kanë ardhur. Atëre, ka pa një ndryshim në preferencat e klubit, ka qenë qështje financiare, se që nësat din, klubi ka patur financat për të përvaluar financialisht të bjeri që ju kërkoni. Sa klubi ka patur, ka patur nësa në të putin i gësh? Ate, unë mëmoj që në punën që kam dërë, ka gjithë njerëzit të të dësëri janë kënaqë, por dhe që financat janë shumë të rëndësishme në klip dhe futbolit, dhe në skuadën në Vllaznisë sigurisht ka pas probleme financash, në gjithë futbolin shqiptar ka probleme financash, sigurisht që llogarit bëhen çdo ditë, dhe llogarit më bënë shumë nga ditë në ditë. Për momentin, mendoj që skuadra ka pasur një zemë të mirë financiare, sepse kemi bërë arritin e marrëveshjeve duke shqitur dy lojtarë, si ishte Suka dhe Bajushi. Po, gjithësësi për janë politikat e klubit, për momentin klubi ka më mund mos bëjë dhere tjera, ose të kontaktoj... Po mirë, ju si kemi reaguar në basë të kësaj politike, sepse Vllaznia vërtet bordi drejtu, se të është të gjirat në mire tashma, kërkon të ndërkoj një skuadrë për të adhuru lartë, ju kërkon një dhe me një projekt të ju e bëni, kërkon në disa lejtarë, dhe ata nuk i mali. Dhe si, po së të një marvënja juaj në shëqërin, atëhe, në kam një kontrat morale dhe ligjore dhe në 31 majtë vëllit 2012. Sigurisht që dhëtë punoj në maksimumin e regjive të mija dhe në këtë në përfundim të kësaj kontrate. Se qfarë dësori në ardhja, me dhe do parë. Për momentin, marvanit janë normale. Unë e mishet punën të anë, sot kemi fitur një nëshe e cilë në kalan në të përqetësi. Në kalën besim, në kalën skuadës në dhe optimizit. Vitë në martë, fillim java re dhe dhe përgatit një për national e javës. Nuk mund të bëj parashikime ose nuk mund të dhejmë konkluzionë. Okay. Po fillim pare, sepse dhe në të momente nuk kam një përgjigje, po fillim pare për të javën një uatë. Jo, të vërtet, se së dhejtë martë në shafati fundit i dhejtë se lëtarve, 31 janaria për jesu që ne kemi dhe din nga eksperiente që ka bumë dhe i në sekundat e fundit. Pa? E vërtet. Më përdozaj në studi, po. Të dojë është pjusë, po. Duke që në të moment që Vllaznia ka shumë dy lojtarë të jetësorë të ekipit, cili është moduli i ri në lojë të ekipit, të para, e duke lojtarë që ka nërë të këtë Vllaznia, jam mikroskopuar nga ju, e që kene marrë një kalendë dhe kompetenta për problemi dhe dhe një aspekt në ekip. Dhe do të dhe dhja, a e që në të dhja dhja i batës të fillimit ku erdi nga sotësia për e parë, në kabinatit së parë, pa një, në të moment, si dhe të entuziasm në juaj dhe duke të pasuar dhe me gjendë në ekipit. Si kërës të shuada funksionën shumë a mjesë
momente që unë e kam marrë skuadrën, sigurisht që për e blerjet që janë ose për e kontratimet që janë bërë, se nuk qënë blerje ku ju kontratoni për e lojtarë, pa janë për e kontratën. Në skuadrën e largua 5 lojtarë, së largua Muqa, Nimani, Danaj, Bajushi dhe Sukaj, janë afruar për e lojtarë tuaj. Pra për plëcuar kontingentin e lojtarëve të më pashën, sigurisht që në mëmojnë 2 lojtarë. Sigurisht që skuadra është më kompetitive, skuadra ka më agresivitet, ka luan më me dinamizëm, sigurisht skuadra luan shumë më tepër nga krahët për momentin, ka mundësi, sepse kemi shumë lojtarë të rinë skuadra, kemi rreth 12 lojtarë të cilët janë në moshën 18-20 vjeçare, këto lojtarë duan kohë për të fituar eksperiencën e tyre, duan kohë që të rriten në superiorë shqiptare, por kemi edhe lojtarë me eksperiencë cilët po punojnë mjaft mirë dhe janë një shembull i mirë për këto lojtarë. Dhe besoj që ardhmja do jetë e mirë. Sigurisht që entuziazmi është sepse zotëzë është shkon mirë, lojtarët japin maksimumin, si në nëshë si në sjellët e tyre. Pra, loja futbolit vazhdojnë, topi rrotullohet dhe ne dhe vazhdojnë punën si ditën e parë. Mirë, okej, Vata, mundëm nga të opinionin e parë, mund të ndroshën në lidhjet e drejtë për drejtë dhe mund të ndërgjini sa herë që shikon të nevojshme në diskutimi që do të bëhet të në studio qëndrore të televizionës shqiptarë. Dhe zari, vlaznia pretendon, janë bërë disa plane, diçka është bërë, diçka nuk është bërë, por është normale për në Shqipëri një që, ose jo diçka bëhet ashtu si duhet, me gjitha të, po që vlazni që është edhe për e të tre pikë, në stafin e kupës e Shqipërisë. Sigurisht që vlaznia kështë ndeshën me Laçin brënda, dhe nga problemet që ka pas Laçi kote fundit, mas njari dhe fundit, mendojnë, është normali që edhe mund dhe fitoj ndeshën, nuk e ju them drejtë, unë ndesh që se kam parë, por duke ju referuar kronikës një dhe edhe aty që sa trejleri unë them që nga një neve mund të kemi shumë dëshira për të marë e të kaj për të një me shqiptarë, por ato janë, ato të dhurisë që vatër ka të ku, ato kanë qenë në klubet e vetë, ose në kontratët. Nuk është të vetë që në qënë të kam mundur, në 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 të kam mundur, jo, nuk ishë të qështë, shushë, ishim, në ishë të mirë, ashtë në ishë të mirë. Në të kam mundur, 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 në të zgjidhja e këtëre detave, me veqë do të kisha dhe një skem të dytë. Pra, në që e unë, do të themi, do të kisha likën, mund të kisha dhe në mëndë dhe kisha dhe një tjetër, që mund të bëndë asë gërishë të se bëndë 100%, do bëndë 80% për mëndinit tim për asë të gërishë. Që që, po, me ndoj që dhe tre bërë që, tre arë që kanë në marë shodanë, mu të bëjt shkodrën të bëjt kompetitive. E që që rëqishme shkodrë, u qërë që shkodrë është duke bërë atë që ka përbë, që në kemi thonë në njërë dhe përqini. Në dhëta shkodrën të ri që po jenë, po janë, po jatë një kontribut të jenë dhe në shkodrë. Shku që unë dhe përshë që në ta shkodrë duhet të dojë, ka më ndurëmi që si vetë, në ka shansë, Po, ma e se unë e kuptoj shkodën që është ekipi ka sot, nuk ka shansë si të jetë në klub në finale, apo të jubë, në kam përshkodën... Po, nuk i dhjetë? Jo, nuk kam përshkodën... Si të në ma, kam përshkodën që një kuber dhe që të në vëzdi, të është në kub në dhe në kub e Europës, sepse në mërë të që është Korqa, është Anfani, është Dursi, është Korqa, është Gjora, është Tirana, që janë skuadra, është krya, që janë skuadra që janë olimpiviti, në formuara dhe kanë në bërënësi të kartën. Kurse shkodra ka një skuadra të re, që duhet bërojnë, pra duhet që e skuadra të bërë, pasaj me përmësimit e vitit 2012 që shtatë e nejë, dhe tjetë më kompetitive në kabinatin tjetër. Por, kjo në dhe të që mos